Të gjithë personazhet VIP postojnë foto të ndryshme duke treguar format e tyre trupore dhe mund të themi që të gjithë duken shumë bukur. Antonella Berisha shfaqet sikur është me linja perfekte dhe më në top form se kur. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por ja një foto e saj, e cila vërteton të kundërtën me barkun e saj tepër të fryr, mund të themi që të gjithë personazhet VIP që postojnë foto të kuruara në profilet e tyre sociale në Instagram, Facebook, në kanalet e tyre në YouTube, mund të themi se ato rregullohen mjaft mirë nga Photoshopi, pasi dalin foto të tjera të cilat nuk janë dhe aq perfekte sa duken.